Dann frag mich so still. Was an Voll dir. Falls du nicht kein Nervos sein. Dhe baba prom bune nevoz diçka pa lidhje. Hej, bes. Deshtu me vet diçka. Diçka e të gu pre muzikës. Më jam të gu s'ti mund derin, ku e t'fuzit. Po gu imi t'ipi, s'po t'i qa. Ej, ku e, qa mune. Ej, adi një minë e sre, fërëm të telefone. Adi fa shok e janë që t'i. A i kipa bën atë? Ti vala të bëndu gu s'u t'i më tret. Qa bën. Shkojnë pak të me për njësirë. Jo, A vidi ka zëmë se s'po do mi hivrana. Po jo që s'po do. Po e kam një brojës që t'i darë kam sëmë të përgjit. Dje shto fullet kilat e. Dhe shumë i keq është. Qysh, o shumë i vështirë është. Jash zakonisht. Dhe që ka zëmë aga menone, aji gangsteri madhës aty. Që ka përfitin zirë jashtë e buki. Që? Të një bak, bap, buf, buf. Afti, s'ka shosë në që maj. Go që më thëmë. Jashe bëjdo. A kryve? Ja, pujnë mëna. Valla, e s'po t'i bre. Ku me hitë kjo ma një oku kërë di që më bënë. Se më bënë, e apinë mëna? Jo, jo. Qka po studio më bre? Ekonomikin. Ekonomikin? Ej, kom do t'i bre dajës, bosh një kishtë janë. Qa të mërë mendja, e t'gjina to. Po s'ti ju në bosh një kishtë? Po s'ka lidhe ti për këtë e une. Sa që shalak. Qka që shalak? O, jo, brag. Po, hajde lishmi po bre, ej. Në që farë di bre, në trasha, Kam 4 copa, daj mi kalion për mua, putan, po ne bodo se kriva shkolla. Qa e bërë, ade bre. Aji, gjithëm që lojnë do që si taksirat. Po qa po menosh, ade ma, ade. Derën qeliki, kur dushen. A po e rajo? Po hi bre, let po, qatë pot, anë i kështu simpatikesh. Edhe mi shëllet dire se nga qijet nona pe promojesh. E i shala kam rrimë në të shirë. E, bravo. Hajde, njën. Ku? Ti më shëllit dherën se... Së në levoj me më shëllë? Janë do fmit ku i shisa të edhe në shumë gjatë rrumë janë. Edhe shumë e më pa përstatë shumë anë. E, qka i zbek shtu? E, që po do të banese? Mhm. E rënova pak, të përqena. I se o borë, në shala nuk vënona se... Mytë babi. E, a s'po të janë... Spodile, zeta. Da. Da, ej. Ej, besa. A dhe shte medikaciju breshka, cilë e? Kjo Rocky, Moshko, Rambo, Femar. Ku i gjeta ato bre? Unë grimi i gjeta. Rocky është ma fac. Hajde preki. Hajde preki pak më sotot. Veç edhe qka Rambo më se prek se ato gjithë e mojnë tegel aty. Se o kondi shokem para du dite, edhe ka giz gishti, lesh e ka boj. Mos ka bo me prek. Qi ka shi nalt pe teglës ka kësui, lesh e ka boj shokin tem, kët gishti e ka këput. E, pa du li pak shto, ha për me. U di bre se sa në gjumë. Dhe shirej, kur tu lesh është një farë fedirë aty, tu ta mos më të në bëllë. Qio isha Allah. Për me e ko. Hejak, së të ashtë të me të thanë. Kështë që të fotografi? Baba me nonën, ku në kumë të ri. E që to? Veq më së më thuj që jetë. Simpatik jam kona. Së ku jam kërë i vogën, këtë shështë i klasë ma ishë në kovërë. Ag. Falj. Falj që a botër. Pa du me shku. Jebe më zebat, shko shko veq, është të falë ku shi aty, ka të parë, shumë i keqë është. Së është të manë bash, është pak i livrit, apo më rrësh. Tani mos t'i... Agi, ajde merëm. E ka shantë me t'arë baba? Zdi, pëse bre? Më s'pi vjen keq me më pa më këto. Ola që po t'u ti mire, ki se dirë më boj keq qaj qimi nënës. Dhe shumë keq, botaj, kur pi avët. Hej, gani, ganësh! Qire, bëstak. Ama ki pa babëm, bre! Kofi t'u s'pi!
Helyes. Spodnička me vomiti. Se čatiš to? A. Do zemr. Do shkon shpe. A dhe nështu theme më sun. Ljom shkrem më bo. Ja, s'ka shans. Pse bre? A e normal te? Besa, a e se janë të bajgare më së tëtë. Jo, jo, më përshkaj, së kam i ble mamit bëk. Së kam ko. Kam një gjys buke që do një që mamit. Ti si e normal, aga menon. Ua. Veç, hajde për cjallëm. E shta shika të pranë. Qëll ma dera. E, besa, besa, ku përshkaj, në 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 bre, ka dalë, ka dalë, shpak se. Ka dalë, shumë syve, shumë. Besa. Nësë përse e bata mora vesh. Se ta shkuj guen. Dhe kishtu syve sa si kujta feja mora vesh. Shumë si ku fosh, shumë si ku fosh me mu. Ah, se si të bukri, paska. Tja është. Sive, nësë përse e bata është. Ani. Përmeko. Unë e përmeko më qëllime serioze me ty. Po qysh? Në alas një mirë. Për dhe të shket një fëtë. Gujnë të atë shkymëre. Ku e ra gujë e së mytë? Ma të pusë njërë. Ka dhe nësë. A ma të pusë njërë. A pe gujnë. A pe gujnë për thërë. Që nësë? Që është? Që? A ma të pusë njërë. Je t'aime.